Këto janë problemet që janë hetime sipër. Unë jam drejtori i përgjithshëm dhe nuk jam as drejtues i grupit hetimor dhe as prokuror. Janë probleme midis agjentëve, oficerëve të policisë gjyqësore dhe prokurorit dhe janë ata që mund të flasin për këtë çështje. Ata i lidhin gjarit? Janë vetëm ata që mund të flasin për këtë çështje që po merren me hetimin. Drejtori i përgjithshëm është drejtues dhe menaxheri i policisë shtetit dhe nuk është as hetus dhe as prokuror.